8 kandidat që kanë kaluar deri më tani fazat për drejtor të byros kombëtare të hetimit, SFBI-s shqiptare, do t'i nështrohen testit të poligrafit ose makinës të së vërtetës. Ky test do të fillojë ditën e sotme dhe do të përfundojë të premten. Kandidatët do të përballen me makinën e të vërtetës nga 2 në ditë. Më pas do të kenë intervistën dhe kontrollin e pastërtisë së figurës dhe integritetit. Deri tani, kandidatët për BKH janë nështruar disa testeve, frymëzuar nga praktikat më të mira të FBI-s. Në fillim, kandidatët ju nështruan një provë të aftësisë fizike. Pas këtij provimi, kandidatët morën pjesë në një testim me shkrim. Në përfundim, kandidatët kalojnë në fazën përfundimtare, atë të testimit poligrafik dhe intervistës finale. Poligrafi është testi profesional për të zbuluar të vërtetën. Kandidatët që vazhdojnë garën janë Aida Veizaj, Ardian Çipa, Artur Beu, Ervin Hodaj, Gentian Shehaj, Linita Nushi, Idajet Faskaj dhe Ylli Pjetërnikaj.